Ke ba zina, edhe ke pshtu s'e ka marrë vesh kurkush përveç Allahut Azze wa Jall që keni ba zina. Nëse ke pshtu pa e marrë vesh kurkush, edhe nuk pendohesh pas qëtij rasti, a din çka i bjen kjo, musliman? Me ta dhanë Allahu Azze wa Jall edhe një shans me ba zina, edhe mos me marrë vesh kurkush hiq përveç Allahut Azze wa Jall. Kjo është shans që milionat me të dhanë me ble, nuk mundesh me ble. Mundesh me marrë me men çka bëhet me bo me marrë vesh zina e jote. E tash, me bo mos me u pendu, e mu kthy apet në zina, nuk di çka tham. Nuk, me të vërtet, nuk e di çka i tham qësaj menje. Allahu Azze wa Jall na rujt. E krejt këta po du me thanë, musliman, ke ba zina, ke pshtu, është rahmet shumë shumë i madh prej Allahut Azze wa Jall që ta ka mbulu Allahu Azze wa Jall. E është shpresa shumë e madhe me ta falë Allahu Azze wa Jall, kështu që ktheu, ku tu ktheu tek Allahu Azze wa Jall, e mos e përsërit ma kurrë këto. Nuk e di çfarë hedije me të ba ma e madhe ty se sa me të mbulu kja. Kështu që ki kujdes, ktheu tek Allahu Azze wa Jall. Allahu Azze wa Jall na rujt.